Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama është takuar me një grup prej 200 ish mbështetësish të së djathës, të cilët kanë vendosur të bashkohen programit për një rilindje shqiptare. Takimi është zhvilluar në Burrel. Në fjalët e tyre, pjesëmarrësit në takim kanë shprehur zhgënjimin e thellë nga politika 22 vjeçare e Partisë Demokratike dhe veçanërisht nga qeverisja e 8 viteve të fundit të kësaj force politike. Ata janë shprehur se në këto vite me gjithë premtimet e shumta nuk është zgjidhur asgjë nga problemet e tyre më të rëndësishme, siç është problemi i papunësisë, i mungesës së dokumenteve të pronësisë për tokën, i ujit të pishëm apo dhe mjaft shqetësimet e tjera me të cilët banorët e këtij rrethi përballen përdit. Dal para jush i zgjënjur dhe i mashtruar për 22 vitesh, ku un kam kontribuar dhe kam ardhur të denoncoj dhe të deklaroj publikisht qofshin të mallkuar ato 22 vite që kam mbështetur juve. Deklaroj se unë do të mbështes programin. Deklaroj se unë do të mbështes programin që do të rilin Shqipërinë dhe do të organizoj shoqërinë dhe miqësinë të ndjekin këtë rrugë. Unë besoj në rilindjen e demokracisë, është rilindja ajo që neve na jep shpresë dhe përgëzoj zonën e Klosit, të cilët kanë marrë iniciativën për të ecur me rilindjen. Ne kemi qenë një fshat demokrat. Edhe vazhdo një pjesë të demokrat, kanë bo për demokratin, kur gjonë s'kanë shpinë edhe, sepse s'kanë ujtë pishëm. Në fshatin tonë, që është prej qësë 94-ën, a këptonë, kemi qenë ato, në që kemi preshëritin të Alamoni, sot mushin ujnë me bulira. Isha e persekutuar dhe nuk më bënd të njëri të desë të merja pjesë asë gjëkundi. E dyta dhe qka është më të rënditësja është ajo që ndodhi pas viteve 90. Kur të gjithë ne besuam dhe drejtuam sytë tek Partia Demokratike se do na sillte ndryshimin, barazin, lumturin, të gjitha që kishim ndëruar, por kjo nuk ndodhi. Unë të them të drejtën preferova të hesht, duke menduar që heshtja ime do të fliste më shumë, por kjo gjë si bëri përshtypje askujt. Sa durove moj Shqipëri, me në verë e me sali, me në zmije e Josefin, që veç të aprishën brishtësin. Por, bëu gati të të pranverë, do rilindesh dhe një herë. Me zdoa trokitjeve e entuziasmë të pranishmëve, e ka marrë fjallin kreu i Partisë Socialiste Edi Rama. A i ka vlerësuar aktin e pjesëmarrësve në takim, jo thjesht për faktin se ata do të votojnë për Partinë Socialiste, por sepse me aktin e tyre, kanë bërë një hap emancipues për të treguar se populli nuk duhet të zgjedhë si pas tifozlogut partijak, por si pas alternativëve që zgjidhin halët dhe problemet e ti, që i japin mundësi për një jetë më të mirë. Shqipëria ka nevojë për më pak tifozlog për partitë dhe për më shumë qytetarë që kudo ku banojnë në qytet apo në fshat, votën e tyre nuk e lidhin me besnikërinë e verbër ndaj partisë, po e lidhin me nevojën për të ndryshuar jetën e tyre. Përgjegjësi më i madh për këtë përçarje të madhe mes shqiptarëve është kryetari i Partisë Demokratike, i cili të gjithë instrumentat e luftës klasave, e luftës me armikun e brëndshëm, i mori dhe i vuri në përdorim në kohën e demokracisë, duke e kthyer Partinë Demokratike në një parti e shpresës madhe, në një parti familjare që sot nuk ofron asgjë tjetër përveç gënjeshtrave dhe dasisë. Bëhen njerëzit fanatik se kam pas gjyshin ballistë, thotë unë nuk bëhem kurrë në Partinë Socialiste. O, po të qojë gjyshin ballistë nga vadhe, të shifë dhe se partinë tate, e drejton një komunist, do të mërë dhe shqeve dhe në gjithë nga shpia. Juve bëni një hap që është shumë emancipus, bëni një hap që është shumë qytetar, bëni një hap që është vërtet hapi i një rilindjeje, jo në kuptimin e votës në 23 qershorë për Partinë Socialiste, po në kuptimin e kapërcimit të kufirit që mban njerëzit ndarë në emër të partisë dhe i mban varfër, i mban papunë, i mban pa shërbime, i mban pa shpresë, me atë idenë që puna jo nuk pa, po të narroj partia.
edhe ti mirë ke bërë që ka ardhë, edhe fustani ngjyrë e lindjes, putës kuqe, jenë rregull.